Tanit të dashurme që është koha që të shkojmë në kuzhinën e Hotel Mediterranit, ku do të shohim se çfarë ka përgatitur kuzhinieri i këtij hoteli. Flija dhe linga përgatit. Jo, nuk ka fli. A je sigurt? E sigurt. Veç fli s'ka. Nuk ka fli. E shohim tani që ka. Përshëndetje, të nderuar teleshikues të televizorit KTV. Gjindemi në Hotelin Mediterran dhe kemi recetin për sot, e cila quhet specialiteti i Hotel Mediterranit. Vazdojmë me përgatitjen. Tu specialiteti i Hotel Mediterranit është i përbërë nga mishi i viçit, bifteku, medalona dhe mishpulet. Domthonë nga tre lloje mishave. Domthonë vazdojmë me përgatitjen. Recetës për sot marrim mishin e viçit. Marrim mishin e pulës, ku ashtu e vazhdojmë te. Marrim zarzavate si që lishtë speci, si që njojnë gjithë. Marrim përsëri, vazhdojmë me medalon, që është pjesë e biftekut. Përsëri në mish, marrim pak qep, mishin e pulës, dhe më në fund, vazhdojmë me speci. Masi që mi kemi veç mbushur, i qesim përsa erzat e përzira, tajlandeze, vazhdojmë në dyja anët, dhe vazhdojmë me përgatitjen e garniturës. Qesim përsa vaj ulliri në zgarë, dujmë zgarën, asi që zgarë është zerë, marrim mishin, qesim me zgarë. Vazhdojmë dhe me mishin e medalonat, mishin e pulës. Njëjtën që bëjmë dhe me to. Marrim mishin e pulës të qeshtë një qarë, po ashtë të marrim dhe medalonat dhe mishin e viqit. Vazhdojmë përshëri me vojën e ullirit. Që në anën tjetër. Përshërim vajlëri. Marim pjatën për dekorim. Marim salatën e gjelbër. Për dekorim. Tu kemi një pjepër pjepën vendit. Marim kemi 4 patate që në cilët iskusin pasta në zgarë. Medalonat duhet të kemi kujdes që mos e pishen 100%, duhet të jenë dikur rrëth 70% të pjekur. Tu kemi dhe kroketa patateve, që i kemi përgatitur me parë. Të vazhdojmë me dekorimin pjatës.
kemi edhe barista të qepërta. Kemi përgatitur edhe një lule nga domatja. Qesim dhe patate të qesim në varë. Si medalonat janë të pjekur, vendosim dhe mishi i vitit është i pjekur. Mishi i pulës të shalpoq. Tani marrim dhe mishin që kemi pjekur. Vazhdojmë me dekorimin. Edo. Mbaje se mbaje në formë. Do i lidhim me një kep. Tu kemi dhe një specialitet tonin që kemi përgatitur në rastet e mbrëmjes, këndezet dhe jep zjap. Fiken dritat dhe kamarire kur del në shërbim dhe zën zjarin dhe ai qëtë atë flakën e vetë dhe është për dekorim. Kjo është pjata që kemi përgatitur për sot dhe është specialitet Hotel Mediterran. Këshillojmë që t'i bëj sa më mirë. Faleminderit.